Qendra sociale në ndihmë të njerëzve në nevojë në vijim të projekteve të saj në ndihmë të banorëve të fushatarzit është përfshirë në projektin angazhimi i komunitetit për një mjedis më të pastër që kjo organizatë e të rinjve të qytetit ish industrial, por realizon me mbështetjen e programit Lëviz Albania në bashkinë e fushatarzit. Këtë ditë në qytetin ish industrial u zhvillua aksioni komunitar i katërt i pastrimit i cili kishte për qëllim ngritjen e vetëdijes në publik, rritjen e përfshirjes së komunitetit në mbrojtjen dhe mbajtjen pastër të mjedisit. Është detyra e çdo individi që të kujdeset për mjedisin që ka përreth, për rreth komunitetit të tij, për rreth në familje dhe kudo që të jetë. Duhet të sensibilizohemi dhe ta pastrojmë atë, duke mos ndotur, duhet të kujdesemi për të, duke mos të shpërndarë mbeturinat në vende që nuk duhet të jenë, por duke u grumbulluar në pikat e caktuar që të ketë mundësi edhe riciklimi. Ne nuk mund të pastrojmë kaq vetë sa jemi, duhet të kemi angazhime nga institucionet përkatëse. Ne të gjithë mendojmë për të ardhmen, po si fillim duhet të mendojmë që mjedisi është ardhmja jonë. Pas të ekin solucionet tukase dhe kjo të gjithë një ndim shumë madhe për mjedisin dhe për gjithka që ne do të lëmë për pasar si këto. Ju falenderoj shumë për punën që keni bërë për komunitetin, kuptohet puna jo nuk do të mbaroj këtu, ne do të përpishemi maksimalisht që zëri jonë të dëgjohet në tek institucionet që janë përgjese përsa i përket mjedisit, në pushtetin vendor, do përdori median, shoqërinë civile, madje të gjithë antarët e komunitetit, derisa t'i bëjmë këto institucionet të jenë më të vëmendshme, më të përgjeshme, dhe mi të gjitha t'i kushtojmë pak më shumë rëndësi çështjes së mjedisit, mbrojtjes së pyjeve, cilat për fat të keq në territorin ton janë në zhdukje sipër, ndotje së mjedisit që siç e shikoni edhe vet, domethënë nuk është se ka një strategji apo një plan nga bashkia të paktën për të ndëshkuar qytetarët të cilët ndotin mjedisin dhe së fundmi për lokalizimin që ka në bashkinë e fushatarzit vend grumbullimin mbeturinave, i cili ndodhet pranë qendrave të banuara Buz Lumenjve, që është një problematikë shumë e madhe dhe për cilën ne shpresojmë që të lobojmë fuqishëm derisa pushteti vendor, institucionet që janë përgjegjëse për mjedisin të bëjnë diçka konkrete. Aksioni i pastrimit u përqendrua në pjesën e brigjeve të përrojit të micojit, ndërsa mesazhi ishte i qartë për mbajtjen pastër të mjedisit.